është vjellja e bebes e papastër siç është urina. Këto janë tri mendime dietarëve. Dhe jo vetëm e bebes, po edhe për të madhin. Vjellja është papastërti apo jo? Shumë prej dietarëve kanë mendimin që vjellja është papastërti. Do thonë se vjellë edhe të bjen rroba, atë do të mbulon rroba. Ose nëse të bjen rrobë do të mbulon edhe mos me u falë në atë mënyrë se është pa pastërti, edhe këta kanë bërë kjasë, analogji, për arsye se nuk ka argument për këto, mirë po kanë bërë kjasë, analogji me nevojën e trashë. Të honë, nevoja trashë është rezultati ushimit, edhe vjellë është rezultati ushimit. Pra da i dyja të janë pa pastërti. Kurse disa dietarë thonë, nëse për shumë fëmija sisë qëmsht, të anpinë, qëmsht, pinanës, edhe me një herë e vjellë. Edhe kur të vjellë nuk e ka ndryshu në gjyren, pra vjellë të qëmsht e në gjyrë të bardhë, që është e ka pi. Kjo është mendimi i jama Malikut dhe me dhejbet Malik. Thonë atare nuk është pa pastërti. Sa e nuk e ndryshu, do në që është e ka pi, qëmsht e në këtë rast që ashtu e ka vjellë. Edhe nuk është pa pastërti. E disa dietare kanë mendime që vjella çfarë do të thotë, pavarësisht se është ndron ngjyrën apo nuk e ndron, është e papastër. Është e pastër, edhe do të thonë nuk prish punën edhe nëse të bjen tesh ose në trup. Po nuk fal. Për arsye se thonë nuk ka argument. Nuk ka argument që tregon se ajo është papastërti. Më e sigurta për besimtarin është që sidomos nëse vjellja e fëmisë pra e ka ndryshuar ngjyrën atëherë me pastë rrobën. Kjo është më e sigurt për fenë e tij, më mirë.